Ok, përshëndetje, unë jam Mirmir Mamaqi dhe emri kompanisë time është Eri Business Consulting in Sales. Kjo është një gjë që është një program që unë kam krijuar vetëm për business owners, për pronar biznesi apo për CEO që janë business owners, sepse janë persona që janë shumë të interesuar për arritjen e rezultateve. Në qoftë se ti nuk je një person që je business owner apo një drejtues, ndaloj këtë video, bëj diçka tjetër sepse kjo video nuk është për ty. Ky program është i dedikuar vetëm për personat të cilët janë të dedikuar për dhuar rezultate, kanë dëshirë që të zhvillohen më tepër aftësitë e tyre në shitje, ekipit të tyre, kanë staf në varësi dhe duan që të krijojnë më tepër rezultate në kompaninë të tyre, dhe kanë një rezultat të prekshëm dhe të dukshëm. Ky program është i dizenjuar në një lloj forme që unë i përshtatem biznesit tënd. Unë jam një high ticket coach i certifikuar nga Denlock Community dhe Denlock Corporation dhe kam bërë dy programe, high ticket closer dhe high ticket coach dhe ky është një program i cili funksionon dhe kompanive të tjera, individve që kam punuar, one-to-one coaching apo coaching group, është diçka që ka dhënë rezultate të prekshme. Çfarë është ky program? Ky ndihmon për shpejtimin e rezultateve. Rrit rezultatet ose i afron ato, i kap rezultatet në një kohë më të shkurtër. Të duhet që ti të marrësh Eri Business Consulting in Sales. Ka disa arsye. Një nga arsyet më kryesore që pse vendet e mi më lavdërojnë dhe më komplimentojnë, ishte shumë thjesht që kanë rezultatet prekshme, por që ato ti duket. Pra e kuptojnë që unë po kam sukses, unë po kam rezultate dhe është i prekshëm. Pra, se më duhet sepse ti do shofësh rezultatet prekshme. Pse mund ta bësh vetë? Pse të më marrësh mua mund ta bësh vetë? Po, mund ta bësh vetë. Provoj një muaj, dy muaj dhe pastaj më kontakto. Përgjithsisht, gjithmonë njerëzit provojnë vetë dhe nuk ja dalin. Pse? Sepse ka shumë arsye që tani për momentin nuk mund të ti tregoj dot se është too much information, është shumë informacion, por do ta kuptosh dhe vetë që cili është ndikimi i coachit dhe cili është ndikimi i trajnimit, i trajnerit është në biznesin tënd. Imagjinoje një personal trainer i cili është dedikuar vetëm për ty edhe bën kostumin, e bën vetëm për ty, jo për të gjithë. E bën të specifikuar për pozicionin në cilën ti je, për fushën në cilën ti operon, për industrinë që ti operon, dhe mbi gjitha mbi problemet që jetë tani në këto momente. Nuk është diçka kështu e përgjithshme, por është diçka specifike, konkrete dhe saktësisht për ty. Pse arsye tjetër që duhet të bësh, mund të jetë një opsion shumë i mirë që mund të kontraktosh mua ose ndonjë kompani tjetër, pa problem. E rëndësishme është që të marrësh diçka një person nga jashtë dhe pse? Sepse provon një mënyrë të re se si mund të dalësh rezultatin tënd. Prodhon një mënyrë të re se si të zgjidhësh problemin tënd. Nëse deri tashmë nuk e ke zgjidhur, atëherë ti gjen një mënyrë se si ta zgjidhësh. Okej? Okay? Kush është personi i duhur për këtë pjesë? Jan personat të cilët marrin angazhimin. Nuk është për dembelët, është për ata që marrin angazhime dhe që kanë një me integritet, që unë do të bëj këtë gjë, do bëj këtë gjë, edhe atë që thon e bëj. Ka shumë të business owners të cilët janë, po themi, themelues biznesi, të cilët marrin përsipër që ta bëjnë të program dhe që janë personat e duhur që janë të interesuar drejt për së drejt me rezultatin. Pra, në që se ti i rezultuar, je shumë indikuar nga rezultati, atëherë ti je mirë pritur në të program. Pse business owners, sepse fillon që nga koka. Unë kam provuar shumë të trajnoj staf shqipca, pre shqipca, se drejtor shqiptjes, por nuk ka funksionuar. Pse? Sepse nuk ka dhënë efektin struktura. Struktura e kompanisë, mënyra e raportimit, si raportohet, si shifet rezultate, si matët progresi, në gjitha ka nuk kanë funksionuar edhe prandaj, ky program është i dizinjuar nga koka dhe në bas kokës, në bas i neve, unë trajnoj themeluesin e biznesit ose drejtuesin e departamentit, pastaj këtë mund ta shtrim edhe mund ta ndërtojmë për gjithë skuadrën. Si funksionon kjo? Kjo funksionon fare thjesht.
minimumi i arritjeve të rezultateve është që ti mundet që ta provosh për 3 muaj. Dhe pastaj, pasi të marrësh disa rezultate të vogla, ideale do ishte një vit. Pse një vit? Sepse është projekt. Është një projekt i madh. Njerëzit duan të rrisin shitjet. Duan të rrisin shitjet. Kanë 1 milion euro, duan të rrisin shitjet në 10%, 20%, edhe të çojnë në 1 milion e 200 mijë euro, edhe me 2 ditë trading. Hop, 2 ditë aty e morëm so, nuk funksionon kjo gjë. Mund të funksionojë shumë mirë, provoje, nëse funksionon, je mirë pritur. Por nëse nuk funksionon, unë nga eksperienca ime kam parë që nuk ka funksionuar, është sepse është proces i gjatë. Është proces që minimumi duhet të përfshi 3 muaj. Pse 3 muaj? Sepse është janë 13 javë. Pse 13 javë? Sepse është stina. Është stina e duhur. Dhe mënyra se si neve punojmë është që për 3 muaj neve po krijojmë të programin të dedikuar, më përpara neve do bëjmë një takim kualifikimi që shiko, unë do kam një pyetësor që evidentoj të gjithë problematiket e biznesit tënë, stafit tënë, rritjet, ato objektivat, gëllet e tu, dhe pastaj neve të dy ullim i bashkë, dhe në përmjet platformës Zoom, që është diçka shumë komode, sepse ti e në zyrën tënde, kjo mund të regjistrohet, ti mund të regjistrohet, edhe mund të bashkë shëndim, të përsërisësh prapë, kurse në kohën e transportit. Në përmjet të programit, neve bëjmë mbledhje të dedikuara, të diskutojmë dhe si tu ashtë është diçka që ty të vlenë shumë dhe për situar kohën, por mbi gjitha, i gjithë programi, Eri Business Consulting Insight që është komplet gjithë programi një vjeçar, është dizenjuar se si ti ta implementosh për vetën tënde dhe për skuadrën dhe për klientët dhe për bordin dhe për gjithë. Çdo gjë që neve përdorim në program është e aplikueshme dhe për biznesin tënd dhe prandaj është dizenjuar në të tillë formë programi në mënyrë që ty të përshtatet, ta kesh një udhëzues si një lloj manuali që ta bësh vetë te kompania jote. Okej? Mënyra shumë kryesore, tre rregullat kryesore të programit tonë janë që gjithmonë neve kemi një që quhet task list. Pra, bëjmë një task list që të dy neve bëjmë dakord që ti do ta bësh, ti je dakord të kupton mirë e tjerë. E dyta është që unë mund të kërkoj që të më lejosh ti që unë të shtypa të bësh sukses, që kemi të prodhojmë rezultate të prekshme, të mashme. Dhe treta është që, shiko, çdoj gjë do kohën e vetë. Nuk mund presim do të gjëra të mdhaja, në një gjë të hapim për sytë, që të punosh me kulturën e kompanisë, që të punosh me ndryshimin e strukturës punës, apo të ndryshosh me mendësin do kohën e vetë. Dhe ne dhe këte realizojmë shumë mirë në përmjet disa mikro-commitment, si quajmë, të vogla, të cilat janë të adaptueshme dhe janë shumë të thjeshta. Dhe pastaj shkojmë tek ato më të mëdha. Mënyra se si unë punoj është që është e bazuar mbi coaching dhe që është po themi një ndër gjërat më të mira për të vënë në pozita pune, duke kursyer shumë kohë libra, studime, universitete pafund dhe informacion pafund që ty nuk të duhet, por unë t'jap vetëm koncentratin e asaj që ti të duhet tani në këtë moment që ti po ndodhesh, në këtë moment që po ndodh biznesi dhe ti merr ajkën dhe e vë direkt në punë dhe e implementon. Nëse kjo video të pëlqeu dhe mendon që mund të jem unë person i duhur, atëherë mund të lësh një takim ose mund të shkruash në WhatsApp në numrin që do vjet më poshtë dhe ne mund ta trajtojmë biznesin tënd. Një telefonat 15 minuta që unë arrij që të dalloj nëse ja dalim dot apo jo, mbas edhe 30 minuta varet sa kohë do të japësh ti zgjidhjes problemit tënd, dhe që në aty neve po themi kualifikojmë apo diskualifikojmë një tjetrin edhe themi që ja vlen biznesi bashkë apo jo. Nëse po e ndjek videon deri tani do të thotë që je interesuar dhe ja vlen, unë të këshilloj që të paktën të lësh një takim për të qartësuar ti më përpara se çka kërkon si që shtek, dhe pastaj ndasu ndaj dikush tjetër, si është problem fare. Rëndësishme është që ti kesh sukses dhe koha jote është investimi më i mirë që ti mund bësh, sepse të menaxhosh kohën bashkë të menaxhosh jetën dhe si thua investimi në njohuri nuk del asnjëherë kot, por investimi në njohuri që janë adapte për punën tënde, për situatën tënde dhe për biznesin. Deri atëherë të mirëpres, mirëpafshim.